Jemi rikëthyrë në studio, sonë do të flasim për një popull mik, një popull i afërm dhe autokton, a e Shqipëris. Këj grupet nik janë zyrtarish një nga pakicat kombëtare, përcaktuar me ligjë nga qeveria dhe kuvendi Shqipëris në 2017. mbëdjetën. Një eksplorim i historis, gjuës dhe kulturës vlahe në Shqipëri, fakte, dokumente, rëfime. Jemi në studio me pastorin dhe studiuesin, doktor Alfred Goloshi. Mirëse erë dhe pastor. Më bërma Anela, në e të jemi së bashkët. Knajsi të të kemi në këtë studio pastor, po ne duham të dim njerë, qëfar të lidhë ty ma rumunet e Shqipërisë? Së pari unë vetë jam i përkasi saj origjine, unë jam ma rumun, dha, si që teme dhe ne, dhe familja ime është ardhë nga është ardhë nga Voskopoja, dhe pas ata ka kaluar në frashë, diku dangëli, me ndoët se nga vitet e një mjetet qinte, në dhe cando, dhe ca, dhe dhe pas kanë ardhur në Vlorë, dhe unë aty kam lindur, këshu që unë i takoj kësaj, uh, uh kësaj popullësie, të them drejtën, unë <coughs> jam rritur në Vlorë dhe dheri 4 vjetë që unë nuk flisja Shqipë. Mm -hmm. Sepse do unë thonë, ne flisim tonë të nënës, në atë lagjen tonë ne flisim aru mund qenë gjuhën tonë. Pas taj kur fillova dhe shkova në kopsht, aty unë filova të mësoja gjuhën Shqipe. Kështu që uh, janë pjesë e kësaj popullësie ka që integruar në, në shqiptare. Po, uh, pse, uh, pse mund t'i konsiderojmë një popull mikë, pra, duhet t'i konsiderojmë uh, uh, miqë a rëmunët, edhe edhe qëfar uh, lidhje ke ti aktualisht? A ke grupe që ti takohesh? A ke persona që i takon? Po, uh, ne uh, do di, i qojmë popull mikë sepse do në thënë janë pjesë pjesë uh, integrale e shëqërisë i thashë, dhe unë do të referojmë uh, Sami Frashit, në veprën e ti monumentale Shqipëria, që ka qënë që dhe shdo të bëtë, të kapitullu i miqët e Shqipëris, a i shkruan tekstualisht. Mm -hmm. Në akomet fëqinj, vetëm një kemi mikë, i cili këj kombë është kombi i vlehve, që rojnë në Shqipëri dhe afë Shqipëris. Vetëm ka që, pra do më thëmë vetë Sami Frashit dhe e pati dhe atë dyllit e tjerë, i referohen këti kombi, i kësaj popullësie që jeton mes Shqiptarve dhe shumë e ndërthurur në shumë njëra uh, historia, pa tjetër që i ka bërë që tjenë së bashku në shumë uh, në shumë periuda. Dhe unë do t'i referon gjithashtu dhe Edith Duram ka në, në libën e saj Haj Albania, ose Shqipria e lartë me ë, ajo i referot dhe nëzirë në, uh, në sa gjera shumë bugra. Dhe në, në këtë libra përshkruan sepse ata jetojnë dhe në Prizeren edhe në Prishtinë, në Mitrovic, një pjesë e madhe popullësie. Dhe duke u shëqyruar me një me një shqiptar, me një kallauz shqiptar, një që e prin atë në ato rrugë të veta, ajo ajo shton se vlerë dhe shqiptar takosh si vlezër. Dhe Marko, urdhër fryesi i saj shqiptar, ishte i kënaqur për shkakun të ishte në një shtëpi në një vllau. Ajo dëgjonte po me vëllëhet kanë gjak të ëmbël, jo si komshin, nuk po i them në emra. Vëllëhet janë si ne, thoshte një shqiptar, i thoshte e Duramit një shqiptar e jep vajzën tek i vlah. Po jo masejo te ata komshite të tjera. Do thonë, është kjo lidhje kaq shumë e fortë midis shqiptarëve vlah. Pastaj un do i referojmë. Ne, për shembull, uh, shqiptarët i referohen vlah, me mi vlah. Ëh. Uh -huh. Dhe fjala vlah ka kuptim vetëm në gjuhën shqipe. Vlah. Pra shqiptarët na qujnë arumun vlah. Dhe kjo fjalë është vetëm fjalë shqiptare, nuk e gjen ashi gjuhë tjetër. Do thonë Uh, sepse jemi popuj të vjetër, raca të vjetër balkanike dhe uh, dhe shumë të para Dhe prandaj, prandaj, si themë, arbëreshët, po e themë, ose shqiptarët, në referone popull dha. Po, pra ka pasur një mardhënjë të mirë të shqiptarve me arumunet në atë kohë? Gjithmonë. Gjithmonë. Po, gjithmonë është, kjo është, është e shkruar, është e dokumentuar, gjithmonë, uh, në ka lidhur historia, në ka lidhur shumë uh, shum gjarje, historike së bashku, do dhe pa edhe ka një historit në gjashme, si për, për historinë uh, arbëreshe, albaneza, për shqiptare, dhe historit në gjashme edhe për pra rumun dhe vdahe. Në po. këtë shumë fatë i gjitha historike në kanë lidhur së bashku. Po. Uh, pastor, nga lidhja jote që ke me arumun këtu në Shqipëri, që farë të ka bërë për shtypje të kë të këta njërës, nga, po. nga takimet me ta, nga mardhënjë që ke? Shiko, uh, Jo në ta kemi, po, sëpse unë, unë jam vedit tjilë. Ti jam vedit, por edhe me persona të tjerë të pjesës po, ku ti je. Po, shiko, me komitetin që, me këtë komitet, zakonisht këta janë njërë si flasin, janë me shumë gjuhë, do të thënë, janë poliglot, flasin dy, ose tre, ose katër gjuhë. Kështu si puna ime. që dhe ti vetë je, do më thënë. Si, si puna ime, do më thënë. E keni kise... dhënti këtë të mësosh ka shumë gjutë huaja, se duhet kesh pak dhënti. Por, do më thënë, ne lidi me gjunë e nënë, gjunë arumune. Po. Dhe ne mësoj me njerë shqipe. Dhe plus pas ta jo anglisht, apo frëngjisht, apo që pra, mësot, je... apo italisht. Pjesa më e madhe janë njës të shumë gjuve. Është të vërte... Një pjesë e mirë janë. Një pjesë e mirë. Janë, janë uh, uh, poliglot. Mm -hmm. <laughs> Flasin shumë gjuve. është kjo është vërtetë. Tjetër, uh, kjo pjesë e eh, popullësia dhe ondhën, janë shumë njërës punëtorë, janë, prof... janë profesionistë, me shumë zanate, zanacinë, dhe të them të drejtën, sepse kanë qënë të kërcenuar për eksistencën e tyre, dhe për mbjetes Në njërë kanë qenë krasor me ebrejnët. Të që do, ata uh, do të bëni kajtë shumë dhe do t'ja dilni, do më thënë, dhe t'ishe dhe për parat të tjerve. Në njërë për shumë për si lokale mund t'ishe mund t'i dhe gjeloz për këtë gjëra, do më thënë, diku uh, këtu atje. Janë njërë se përgjithi shumë të zhjua dhe, dhe duan djenë. Mm -hmm. Jo më kodë Voskopoja, Voskopoja është një ato vendbanimet, si zonja e Balkanit, ë edhe uh, me shumicën arumune, vlahe, një qytet shumë i civilizuar, shumë arsim dashës, ma di kishtë dhe shkollën akademisë aty, edhe shumë kisha, kishtë gati 23 kisha. Me këtë duhet të them që popullësia arumune dhe shumë fetare, në përgjithësi ata janë ortodox në fed në traditë, Por, uh, unë tani si një besimtarë u gjithërën, unë un dhe që ata të njohë Biblën, të ke njohë i dhe më shumë për Jezusin, në? Eh? Po, pastor, nga informacione që ke, sa rumun me ndo që janë në Shqipëri? Unë uh, un po i referojmë një shifre që, që, që i jipë institutit studime Shqipërisë në vidin 1973. Shifra atëre ishte 169.000. 169.000. 169 po i referojme në vidhë 1973. Tani... Uh, nga largimet, mund tjetë së zbogluar. Në qovë se e qëdishme është me sensin e vidhë 2012 na njihet do të vëm uh, vetëm 8500 që është një është mm -hmm. do të jetë një sfidë sfidë domthonë që nuk do, bëjmë do t t të bëjmë gabime të tilla. Do të jemi të besueshëm në ato që japim sepse vetëm vetëm Selenica apo Armeni që jamuni ka kaq shumë popullsi. Dhe çfarë do të them? Por uh, nga studimet, nga çfarë referohense mund të jetë një shifër mbi 200.000. Dhe kjo prapë e rezervuar. Po them që mbi 200.000. Po. Arumun. Uh, Ku janë të shpërndarë në qytetet të ndryshme të Shqipëris? Zakonisht do t'i gjenë në, sh, në Shqipërin e mesme, mm -hmm. në nga Tirana, Elbasani, Dursi dhe gjithë jugun. Po i marim e radhë që nga Korqa, Pogradeci, uh, Kolonia, uh, vim në Gramsh, Berat, uh, Vlora, Fieri, Gjirokastra, Saranda, Përmeti, Divjaka, Selenica, që nga vihun, dhe zakonisht kanë një qytetë që to kanë lagjet e tyre, domthonë kanë ato uh, lagjet e tyre si siç e përmendon ne u ritmin atë lagje ku flisim vetëm aromun, aromun gjun ton aromune. Si janë takimet me me, me këta persona ke uh, miq edhe shok aromun që takosh edhe kalon kohë po, ko, sepse ti vet origjina jote është Po patjetër takohemi në për uh, evente, takohemi mm -hmm. në për dasma, takohemi uh, në shumë gjëra, takohemi që flasën gjuhën tonë. Përshëm ne në shtëpi, përshëm kur unë kthehem unë flas gjuhën arrumune. Vetëm vetëm në, në shtëpinë tim që jam martuar me me Justina do dhe vën, sepse ajo është shqiptare dhe nuk i di këtë gjuhë, unë flas gjuhë shqipe. Por kur jam me prindër me me, me tire flas ne flasim gjuhën tonë arrumune. E ke ruajtur zakonet e traditata të arrumunëve? Çfarë keni diçka të veçantë ju? Që të njohim pak më shumë. Por shiko, të veçanta. Patjetër që është gjuha. ë patjetër që është janë këngët ona. Mm -hmm. këngët të tona, folk, uh, folku, vale tona, ose veshja, në qëse i keni pasurë në, në ato foto, do shikoni ato dheshjet, uh, që janë shumë interesante. Uh, këto, këto do, do të referohemi në ato kërëtistika. Ja, shojme dhe, dhe foto, tipike karakteristike arun munve. Po, edhe që mund të shikoni për shumë në koncerte, në festivale, me këto dhe veshje, që janë tipike të arun Po, pasor, arumunët sigurisht që janë të shpërndare dhe përveqë Shqipëris, ku kanë në vendodje tjetër? Shqiko, si një popullësia autoktone, janë të shpërndare në gjithë Balkani, po flasin për një, për një, për një numër të maf me miliona arumunë, që në gjithë, po thusin në gjithë shetë dhe Balkanit, pjesa me madhe është në Greqin e Veriut, në, në të kjush e, e pyrë, uh -huh. ose në pjesën e cimandim si në linde, që qëtë Macedonia, Macedonia që është në Greqi, Uh, pasaj shkojmë në, në rëblikën e Macedonisë Veriut. Ka gjithashtu në Bulgari, në Turqi, në piesën lindore të, të, të Rumanisë, në Shërbi, ka popullësi, mendoj se ka popullësi pakës ka mbetur në Shqipërin e Veriut, dhe uh, po shikoja diku, uh, para disa ditësh një, uh, një dokumentar nga uh, diku kishte kisha arru në makjelar apo në dibër. Të vit nga viti 1200. Mm -hmm. kisha e shënësotirit në makjelar, për shumë dikur në kërqish, kërqisht i epërm, kërqisht i posht, uh, poshtëm. Kisha, kisha e shënësotirit, e shën sotirit, eshen, mitrit, që referon nga vitet, nga, nga vitet 1200. Do më thëmë, gjithë lugina e drinit zi duke filluar nga struga dhe ecur në drin duke kaluar në dibër, dhe përfundon në prizeren, që i referot dhe uh, të kaj Albania, i referohet e Dib Durham, ka që një popullësi, ka, ka që një, një vend me prezencë të rëndësishme a rumune. Pa që ka pas bashkjetes me Dib Branët, me, me, me Shqiptarët në këto vende. Po, po pra besimi i tyre ësht, është ortodoks. Zakonisht është i krishterë ortodoks. E, I krishterë ortodox. Por uh, kanë ata që janë uh, muslimanizuar, për shumë mund të takojmë edhe në Kosovë për shembull, një femër mbi emër Vdhasi. Mhm. Mm pra, që mund të jenë një farmacë muslimanizuar, por kjo përqindje është më e vogël. Zakonisht janë janë ortodoks, janë shumë të fortë në besimin e tyre ortodoks, domethënë edhe në traditat e tyre. Të po, ti siç e the origjina jote është arumun, sa kohë po? ke që merresh me këto studime pasor, sepse në një farë mënyrë ti uh, ke shumë informacion të, të detajuar. Të në të 3-4 vjet e fundit që unë jam përqendruar po lexoj shumë. Mhm. Mm uh, dhe ka shumë studime që flasi për arumunët. Por, si kur ka ato kanë zënë plura, du t'i ledzojnë t'i nëzjerim. Këto fakte, këto dokumenta, këto janë manuskripta dhe janë shumë interesante dhe në fakt që janë në element të rëndësishnë të historisë, që du i dimë rënjë, du t'i dimë identitetin. Dhe mendoj se është rëndësishnë për shumë për edhe për shokërin dhe, dhe ku ne ku jemi për shokërin shqiptarë, ti di këto fakte, ti, ti afirmojmë, ti nëzjerim, janë vlera, dhe këto janë vlera kontare për mua. Mm uh -hmm. -huh. Uh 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 Un kam 3-4 vjet të fundit që jam përqendruar më shumë në këto leximet. Thjesht ka që një një nxitje e brinjshme, një një pasion i brinjshëm për ditur për origjinën time, për rrënjët e mia, për gjuhën, për të mësuar, domthon, kjo më si themo më, më dikte për brenda dhe është si them un edhe vetë Zoti më nxiste që më nxit dhe më thret për të studuar, për ta marrë në konsideratë Po, dua të dalë pak edhe të kjo pjesë që është një nëzitja dhe nga Zoti për të përqëndruar të kjo, besoj me gjithë të punë kërkimore që je duke bërë, me që i të përmbledhës të në një literaturë që dikush të ketë mundësi në ku të marë informacionet tila. Ta një opse jo këtë pakitës. Po, uh, unë jam duke punuar për të bërë një, një punë kërkimore apo një mm -hmm. research të aquaj. Uh, jam duke bërë këtë researchin, sepse po ma kërkojmë për të bërë për Këtë, këtë unë shpresoj që ta, ta, ta këthim në një pun doktorature më vonë që me, me pun të, të thëna gjatë qartë të, të sistemuara mirë. Pra, A, përindia, që ti shëndi... Po, përndia të ka vendosur një thirrje në zemrën tënde që qëllimi është që, që këtyre njerëzve pra të shërbesh me me ungjillin. Pse jo, siç the, të nisësh edhe për e Biblës në gjuhën aromune. Edhe në një farë mënyre kjo është hera e parë që do të ndodhë. Uh, shiko, në fakt është përkthyer Bibla në gjuhën arumune, po në në dialekt në në dialektin që është flasin arumut në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Ëh. Uh -huh. dhe le të themi këtë gjë që uh, gjuha arumune uh, ka tre dialekte. Ëh, të shkojmë te kjo pide ka ka tre dialekte. Ëh, uh, është dialekti Gramoshian e kjo lidhet lidh, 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 me malin e Gramozit që e kemi në kolonjë. Në pjesën lindore, ajo pjesë e popullsisë atje flet domthon gjuhën e ajo munë në dialektin gramoshian si quet. Pastaj, këtu ne në Shqipëri, në Shqipinë e Jugu dhe edhe në pjesën veriore të Greqisë ne flasim dialektin që quhem që Frashërjot, lidhem me Frashin mm -hmm. dhe me Permetin domun. Dhe ndërsa në malet e Pindit dhe më në Verja, në Selanikun dhe fitë dialekti Pindean me malet e Pindit ka të bëjë. Dhe tani Këta që kanë në dialektin uh, Gramoshian, që në, në Republikën e Macedonisë, e huazojnë dhe fjallë slave. Për ne arru mundu jemi këtu në Shqipëri, e shpak e vështirë uh, për t'i kuptuar me ato uh, huazimet nga gjua slave. Dhe këshu që duhet t'ap detuar me, uh, me, dialektin ton frasherot, uh, dhe pastaj taj të arrit të shkot gjua drejt një standartizimit, sepse uh, ka pas vështisit e veta dhe gjua arumune. Po, me ndonë se do të marri kohë për këthimi i Biblës në këtë gjuhë, do të jetë një proces i gjatë në shtririn po, për këthim? Po, pa tjetë është, kjo do të jetë një, një proces, me ndoj se 10 vjeqarë. 10 vjeqarë për të bërë për të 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 punë të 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 ne po e të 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 Për pastor, fër... uh, gjithashtu, qëfar të ka vendosur Zoti në zemër? A ke menduar që uh, kjo kategori ka nevoj të dëgjojnë në a, a, a mendon se do t'ishte uh, jo e nevojshme, po është koha për të pasur një shërbes të posaqme për, për, për këtë grup njerëzish? Shiko, uh, për mua është e rëndësishme që uh, gjuha e nënës, uh, ku predikohet unë dhe fjale e Zotin në gjuha e nënës, është të prekë në zemër, të prek në zemër do më dhe Uh, Gjuhët nga përëndia. Gjuhët nuk janë, nuk janë më kocë. Gjuhët nga përëndia. Dhe nëse, sepse zakonisht uh, vlahat ato din e, e njofin gjun Shqipe, uh, brezi, brezi vi dhe di e njef gjun vlahaj apo gjuhën a rumune më mirë. Sa brezi ri e njofin, po jo ka që Por jam i sigurët, nëse ata do dëgjojnë në ngjillin dhe fjale, fjale Bibës në gjun arumune Nëse ta do të gjojnë këngët për shumull, kjo do, do le, le përshtypje shumë të thellat e këta. Dhe është e rëndësishme, për mua është shumë e rëndësishme predikimi unë gjilit në gjuhën arumune. Pa, I fjallë i Zotin në gjuhën arumune. Uh, si të në, në mbretin e përëndis, ne, ne duham të cilim, ne duham të cilim samë shumë njerës, ne duham uh, që në kishat, në kishat, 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 të cilat predikojnë në gjuhën arumune si dhe mos të taj shërese. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Pra ndaj, ne jemi duke folur gjithashtu për të pasur emisione apo për të folur dhe në për shkolla për të mësuar gjuna rumune, mm -hmm. për të arifat vitalizuar gjuna rumune fëmive. Jemi duke folur gjithashtu për të për si thamë për përkthimin e Biblës dhe kjo do kjo do të marr një kohë shumë të madhe. Jemi duke folur gjithashtu që që uh, mësimi mësimi i i, i gjuhës arumore të ndodh në radio apo televizione që njerëzit thjesht ta dëgjojnë. Po, Thjesht të mësohen me me gjuhën arumore dhe ti të bëhet pjesë e jetës së tyre, të shkojnë nëpër familje në familjet arumore dhe ata ta të dëgjojnë. Dhe kjo është gjë shumë e mirë dëgjimi i ungjillit në gjuhën arumore. Dhe kjo do të un fakt jam frymëzuar shumë nga nga modeli i familjes Qiriazi për gjuhën shqipe. Në këtë pikë sepse ata do më thënë, qëfar bënë ata? Ata pa të të që filluan mësimi gjua Shqipe ka qenë në një rezik në shekullin e 19 më dhjetë. Një rezik shumë të madhë dhe ka qenë do më thënë në gjepat vejgjil dhe rilindasit edhe familja Qirjazi edhe të tjërë dhe skuadra të tjërë skuadra të tjërë unë gjilore dhe ndonë, që filluan me më mësimin e gjusë Shqipe, dhe me më mësimin e gjusë Shqipe, për shumë të shkolla Shqipe Vashave, ose shkolla shipe për djemë që bën pandelisotir dhe të tjera të rilindas. Dhe këto ishim ato bazat e para, ishim ato uh, vendet e para ku umësua gjua shipe. Dhe pastaj u përhap dhe më shumë. Dhe kaloj u bëshkollimi në gjuhën Shqipe. Dhe nga shkollat e para filore u hapë hap, uh, për shumën normalja El Elbasanit. Më këpëton, dhe pastaj plus me uh, me Thomson dhe me të tjerët me lidhje biblike, me lidhjen biblike britanike që që ndihmoi me përkthimin e gjuhës shqipe. Me ë uh, ë uh, që dhe pastaj gjuha shqipe doon u vendos në Bibël dhe kjo ndihmoi për për gjuhën shqipe për të mësuar, për të predikuar Ungjilli, për të arritur pastaj për gjuhën shqipe të, të krijuar se si një gjuhë standarde. Dhe u ndjek këtë model, është një model, modeli me gjuhën Shqipe është një modeli i suksesshëm. Mm mhm një model, model që ne na vetëm mësojmë nga ky model domethën. Madje mendoj se edhe edhe vet familja Qiriazi dhe të tjerë ka mësuar për se pse domethën reformatori domethën në Gjerman, ë uh, ai Martin Martin Luther çfarë bëri ai kur përktheu Biblën a i përkëthejë Biblën dhjatën ere dhe aty formojë gjunë standarte, gjunë letrare, standarte Gjermane. Dhe është një, një, është një shembu i mirë, Atërë, pastor, ti duke thënë që gjëlimi edhe vizioni ju të është ecës në gjurme të qirjazve, që të ketë një, një bibel të përkëthyrë në gjuhën a të ketë një shërbes të kishës, ku ata të marrin unë gjilin në gjuhën e nënës, të ketë pa? programe që, që nëzisin për të mësuar gjuhën a programe të ndryshme, pse jo sociale, kulturore, mm -hmm. për ti përfshirë ata, apo mm -hmm. jo, në jetën shoqërore të vendit, për që në më të integruar, mm -hmm. Po, tamam si që thatë ju, vërtet, këtë, këtë modelu më ndjek, dhe të them drejte, është gjua rumune është një gjua e vjetër, një gjua që uh, lite me gjua, gjua në proto-latine, proto-latine proto që është gjua, gjua e vjetë latinisht e Balkanit, dhe shumë sot ju së mendojnë, sepse se dhe në shekundër e shtatë, po flasim pas krishtit, kjo gjua është gjua zhurtare e e përandali sotomaqe me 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 qendër Konstantinopolin, domethënë. Dhe, dhe nga shekulli 5 apo 7 kjo lloj gju dhe hyri, domethënë, gjuha greke mori përparësi. Dhe u vendos gjuha greke dhe doli pra gjuha, domethënë, proto latino-selavinishe e Ballkanit për cinë ne po flasim sot dhe ne duam të revitalizojmë, ta mësojmë në shkollë. Dhe kjo doli domethënë, arriti vetëm populli e fliste, siç e flasim ne sot. Mhm dhe pra ndaj ne, ne po, po, uh, po përpikimi përsi për të amësuar, për të erimësuar fmi dhe brezave dhe për të vënd pra për të qenë në, në Bibel e përkëthyrë, për të për pasu pse jo shërbesa dhe mesha, mesha në gjuna arumune, sepse si që sh, si themin dhe onë, ne kërkojmë bretin e përëndis, ne kërkojmë një rizim, rinjali dhe për, për gjun edhe për popullësina rumune. Më, dhe kjo shumë e nësishë. Dhe them drejton, për mua, Uh, më kujtojtë uh, të klibri Ester, më kujtojtë uh, një njëri shumë i mathje, të në të mardo keo, dhe ata ishin, dhe ata ishin në Iran në, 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 në sotëm, apo në Persia të Dhe uh, do një ligje gjitha për të shuajtur hebrejnët, më kërton, mm -hmm. dhe ja ku do një, një një hero për ta, mardo kejo që qëndroj, që qëndroj me jetën e vetë, për popullin e hebrejnëve, qëndroi për të mirën si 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 referot. ë uh, si thot uh, shkrimi aty don ë uh, për Mardokeun që ky ishte i dashur për popullin e vet. Ky luftonte për të mirën e, e popullit të tij, domthonë. Është një nga ato që ma, Zoti ma ka vënë në zemër. Kjo është një thirrje, po. Si një thirrje e brendshme. Dhe gjithashtu më kujton tek Zbulesa, kapitulli 7, vargjet 9 dhe, dhe 10. Shikoj si thot aty. Pas këtyre gjithë, gjithë ta popullësia, gjithë uh, janë për parafronit. Shiko, shiko si thot. Pas tyre gjëra pash dhe ja një turmë madhe, të cilën askush nuk mund ta numëronte, për gjitha kombeve, fiseve, popujve dhe gjuhëve, këta qëndronin në këmbë për para afronit dhe për para qengjit, të veshur me petka të bardha dhe me palma në duart e tyre, dhe bërtisin me Zot të Madh duke thënë: "Shpëtimi i Perëndis son, që është i ulur mbi fron dhe qengjit." Dhe këtu shkrimi i shenjtë, që i referot, pra të zbulesa, thot, pre, kjo shumit se madhe, mori e madhe, popullësi e madhe, për gjitha kome, fise, pobëve, dhe gjuve, dhe ne sot përflasi për një popullësi dhe për një gju, mm -hmm. dhe ne duam, me anë të predikimit të unë gjilit, në gju në arumune, dhe kësaj popullësi pra të jenë pjesë, të jenë ati për parafronit të përëndis, pra, në, pra në parafronit të qengjit, nga, këta, nga, nga kjo popullësi, të përfajsojnë, atje do vën. Pra është një thirrje, është një thirrje e Zotit. Në fakt Zoti vet nga zemra e tij na i vën na i vënëve, na për këto gjëra, kaq speciale, kaq specifike. Uh, besoj që uh, këto kohë, uh, cilat kanë qenë disa nga hapat e parë që je duke ndërmarr për këtë thirrje apo thjesht e duke investuar në lutje. Ë uh, gja e parë, jam duke studiuar shumë. Ëh. Uh mm -huh. Thashë kam 3-4 vjet që jam duke lexuar, duke parë dokumenta uh, të ndryshme Po letë let, let, let ndar, ndarim të kajo, për shumë, që ne jemi një pakit skomtare. Po. Pa. Ju përmëndët të vi, në vitin 2017, qeveria shqiptare njofi me liqë si pakit skomtare, dhe ne jemi një nga pakit së të gjithashtu, unë dua të them, të, theksoj, të theksoj sepse në perandorinë otomane, Po, ka një sultani, histori kjo pakit. Po, ka, ka histori. Sultani uh, Abdullamiti në vitin uh, 1905, saksish në 23 maj, a i ndori një irade, që është një vendim, një dekret perandorak për ta nhur këtë popullsi si një uh, si një komë më vete. Pra u nzoor uh, kjo i rade dhe 23 maji është dita kombëtare që mbaga rumunëve. Po. Dhe këta mlidhen dhe festojnë së bashku. ë uh, po. Po, përkujtojnë këtë ditë. A janë dit. të përfshirë në jetën e ekonomike apo politike sociale vendit të vendit aromunet? Unë nuk kam informacion fare për këtë pjesë. Po, shiko, ë uh, po flasin për historinë sidomos mos historinë e Shqipërisë. Dhe kemi figura uh, të rilindëve rilindëve shumë të shquar. Uh, po marrim për shembull uh, Elena Gjika, që është e kësaj origjine, ose Azdreni apo Aleksandër Stavri Drenova. Mm -hmm. uh, poeti i madh, do të dhe ai që që bëri dhe hymnin e Shqipërisë që kemi ne sot. Kemi pastaj kemi Naum Vegjilaxhin, Naum Bredhi, që është një nga ato ideologët e rilindjes, janë të i përkasin kësaj origjine. Tjetër, në qëse në vim, vim për shumë, madhje dhe më përpara, sepse ne i referuam Voskopojës, David, David Selenica apo Theodor Kavalioti, që janë, ishte një studius, të në thonë që të një gjyëtarë. Madhje kemi, kemi për shumë, David Selenica ishte një piktor, do të gjimë të ikonat në për shumë kisha. Tjetër, kemi, kemi Mihal Bojagjih, është një gjuhëtar, a i ka shkruar, në fakt, një fjallorin e parë, ka qenë, do më thënë, disa gjush, Shqip, a rumanisht, nuk e ti më duke se është edhe rumanisht, dhe greqisht. Pra është, kemi gjitha studius që i ka ndikuar në historinë, në historinë tonë, apo të shëqinës shqiptare. Mande e ne vim, përshomu, të këto të tirët, personalitete, ka personalitete për përshomu që në fushën e pikturës, po përmendë Vangjush Mion, Vangjush Mion, që është një nga këto piktorët që a i jeton dhe në Shkodër, po është me originë vësko pojare. Uh, Tjeder, ne mund të përmendim, uh, shtek shkjentarët, Lazgush Paradeci, famshvi dhe i madhi Lazgush Paradeci, la, Lazar uh, Sotir Gusho, uhum. është kësa i origine. Uh, tjetër, uh, këtë kemi, kemi përshumë na unë um, um prifti, ka shumë, Po, figurat që në dritur atë letërësis. Figurat që 6. kanë kontribuar në shëqërin shqitare. Uh, vim ke, thash, ke, ke piktorot, uh, ose ke, ke, ke artistët, aktorot, sa Prosi. E shë një këto, Prokop Mima. Uh -huh, Arumun më origin. Po, po, po. Margarita Gjepa. Arumun e Po, e dhe gjëndu ke recituar në gjuhën arumune. Dhe shumë bukur. Uh, me origjinë për shkakun nga lagja që e harrumunve në uh, në Lushnje, Margarita Xhepa. ë uh, ka shumë, po ju them që ka shumë deant ata janë të përfshir mund mos thonë që ne jemi, por janë i, tak, i takojnë sa popullsia janë të mirë integruar në shoqërinë shqiptare. Po pra vizionit dhe qëlimi i është që shë, uh, ti të shorbesh me unë gjilin, <laughs> aromurve. Njërzve të tu, ande nga edhe ti e ke originën. Dhe ne vërtet lutemi që Zotit të të përdorë, pastor. Po, uh, si thash, uh, Zotit ma ka dhe në zemër, jam duke studuar, uh, jam duke bërë punë kërkimore dhe duke shkruar, që mm -hmm. ta përfundojmë në një uh, punë botimi, doktorature, uh, por uh, jem duke folur uh, jemi duke folur me shkolla dhe me universitete për të qenë pjesë studimore, për të pasur për të pajisur domethënë në kuadro dhe mësues të gjus, gjusa rumune. Më lejon të them që përpara çlirimit në kohën e Zogut dhe dhe më përpara kemi pasur 13 shkolla në gjuhën e rumune. Kemi pasur një shkollë të mesme apo një licencë në Berat. Mm -hmm. edhe një në Janin. Në gjithë Ballkanin ka pasur 117 shkolla në gjuhën e rumune. Kjo s'po them që në vitet 1700 kemi pasur akademin. Akademinë në në Voskopoj. Pra ka një një background, ka një kaq të madh, një pasuri kaq të madh të studimit që ne duhet t'ju kthehemi atyre regjira. Ne duhet t'i sillim në pa dhe t t të vazhdojnë ta vazhdojnë këtë trashëgim kaq të bukur. Nga popullsia vëlla aromune, po pati të që themë së bashku me me, me shqiptarët. Po, dhe besoj aromunet në Shqipëri, edhe këta që janë në Tiranë flasin shumë bukur gjuhën shqipe, apo jo? Po e flasim pa shiko. Po, po në qëse vim për në, në Tiran. Dhe uh, popullësia rumune Tiranës, që këta njëfe me emri Lacifac. Mm -hmm. Kemi gjodhë një Lacifac. Po fjala, fjala Lacifac e përmendin vetë. Fjala Lacifac, uh, që kemi si je, do të të një gjundë të nga Që kemi si je? Do të në shqiptarët vetë, apo si temë në arbreshtë, të, Na, na referone, o, Lacifat. Po, Lacifat do të thot me gjundë, do të thot Që kemi, e, është përshëndetje. Mm -hmm, si kësha dhe gjurë asë po, Nëse, uh... për, në që se flasim për Tiranën, ka një popullësi, uh, uh, kjo popullësi ka ndikuar në formimin e qëtë Tiranës. Nëse shkojmë përshëm e vitet vitet 1600, mund të këtë paso 10-15 familje vlare. Mm -hmm. Në vitet 1900, kur mund të këtë paso 10.000 apo 15.000 për referomi Tiranës, uh, studiusit Uh, për shumë Nikolaj Jorga dhe të të në thonë që mund të këtë pasur rrëth në qine gjashit familje vlahe. Rrëth këtë 2.000, 1.500, 2.000 frim, ose uh, nëmëri pra i vlahe në Tiran. Uh, dhe këta kanë qenë shumë, një popullë, sh, është një popullësi shumë vitale. Uh, në qëse, po, uh, ato vendet ke pazari i ri, ose ke, uh, si të mund, ku është hotel Tirana sotë? Mm -hmm. Dhe aty ka qenë kisha vlahe, kisha ortodokse uh, vlahat e ngritur me fondet e tyre, uh, sepse këta kanë qenë, kërë dojë Voskopoja apo Grabova, këta erën dhe u vendosën në këtë luginë në Tiranës. Këtonë, dhe madhje dhe, dhe kisha ortodokse që është të kë të liqeni, e shumë prokopi që është kisha vlahe ati, mm -hmm. ortodokse vlahe. E ingritu, shumë jona, prash i fakte bëse, bëse, dhe ngritu, pra është një pjesë për bërse, për bërse, do Shumë fakte interesante, pastor, që përshka këta minutajit, ndo shta nuk do t'i prejkim të gjitha. Në fakt, do doja në fund të kësa interviste, nëse edhe ti e ke për zemër, nësë kemi dëgjuar asë njërë të flitet në këtë gju, në gjuën arumune, a do t'kishe ti një përshëndetje për gjitha familjet arumune që, që ndo shta janë duke në ndjekur, ose një lutja një dëshirë zemër për këtë popullësi, por në gjuën arumune? Um, po... Uh, dëshira ime është që ne të vazhdojmë të mësojmë të gjuhë. ne ne të mund kemi të kultivojmë këngët tona dhe më m'pëlqen perëndia ka ka ngrit këtë diversitet kajtë bukur. Domethën dhe dhe këtë diversitet kajtë bukur domethën dhe tit tit në harmoni mm -hmm. së bashku. ë dhe kjo tjetër një pjesë përbërëse dhe shumë e bukur harmonizuar bukur e shteti shqiptar. Pra në unitet, në bukuriton, në harmoni, edhe pjesa, do të pjesa e popullsisë vllahe, edhe nuk nuk kapse të ndjen të ndjen të ndar apo të veçuar, sepse nuk kanë qetësi, kanë qenë shumë të përfshirë. Por na pëlqen që edhe një herë ta mësojmë gjuhën, ta revitalizojmë gjuhën, traditat tona ti theksojmë jo për të efekt për ndarje, mm -hmm. më shumë për të dhënë bukurinë. Mm -hmm. Për të si një kontribut i bukur identitetit edhe edhe Më pëlqen shumë edhe modeli, uh, si themun, si që bëhem për shumë në këto shtetet për ndirë mos i mosën Zvicër. Që e kultivojmë për shumë, aty ka Gjermani shfolës, aty ka Fringi shfolës, apo, it, apo Italisht. Dhe janë ka që shbukur, një shëshiri demokratik, ka që shbukur e harmonizuar, ku nuk ka kontradita, po janë bukur, një diversiteti lidhë bukur, i harmonizuar mirë. Po, Dhe këto urojmë edhe për arumunët me shqiptarët, të kenë këtë, këtë edhe, loj, këtë loj bashkë. Jo më kote, ju në që ne vla. <laughs> Pasor, por ne në fakt do donim që ti në gjuhën arumune të na të bëjë një lutje të shkurtër, të bësh një përshëndetje për arumunet, mundesh? Po, mundem. Dhe për ta mbyllur këtë intervistë këtu. Po, mundem. ë uh, Frac shisoror gjineva maf amafat azës avem zburat di historia nasë shi di lima nasë sanatati unë i përshëndeta në gjuna rumune. Unë thash vëllezë dhe motra, ne kemi folur sot për historinë dhe gjuna rumune dhe ju ju, ju uroj shëndet. Edhe ne ju urojmë shëndet për gjitha familjet të vllahe në Shqipëri dhe Zoti t'i bekoj. Faleminderit pastor. Faleminderit ju e shumë për këtë emision. Miq, jemi në fund të programit Familja 7, po ju lëm me këtë varg biblik në fakt. Shumë të dashur, le ta duam njëri tjetrin sepse dashuria është nga përëndia dhe kusht që do ka lindur nga përëndia dhe një përëndin. Kalof bukur do takojmi të shtu në nashme.